Mëngjesin e sotëm që në orët e para, Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka vendosur shembjen e disa banesave në zonën e 5 Majit. Dhe nisur nga kjo, qytetarët e prekur nga ky vendim, menjëherë kanë vijuar protestat e tyre. Këto janë momentet e para të tensionit, pasi forcat e policisë rrethuan të gjithë zonën në mënyrë që IKMT të shemte disa nga banesat në kuadër të projektit të rindërtimit. Disa nga pronarët e shtëpive që kundërshtuan prishjet u shoqëruan pas përplasjes me uniformat blu. Një njeri u lidh me pranga për të mos lejuar prishjen e shtëpisë. Megjithatë, situata u normalizua nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Qytetarët akuzuan bashkinë ndërsa thanë se janë të paqartë se kur do të strehohen. Të nesër ne nuk dimë as çfarë do ndodhë. Ne nuk na është dhënë asnjë zgjidhje. Ai thotë formos bonus deri së rast, as ka shumë, as ka datën, as ka ditën. Për të bënë një marrëveshje në gjë as kanë ardhas na kanë lëmë rufare. Frika e banorëve është se do të mbeten rrugëve. Vesh kur vjen letra për shemje vini shemin. Pa folasi fjalë tjetër. Sot e din ku të shkojmë, pa shtëpi, pa katanise, ku të shkojmë të rim rrugëve. S'kemi ku të shkojmë. Un kam 7 kalamaj, ku do t'i qoj unë 7 kalamaj? Me shëro, ku do t'shkojmë? Me shëro, ku do shkojmë? Rrugve? S'paguin as shiras, bonus, as gjas. Të tjerë po presin me shqetësim që gjithashtu tu vi radha për prishjen e shtëpive të tyre. Nesër kam radhë nun, sot e kanë këto, nesër kam unë radhë. Së dim, as nuk nësja një marveshe e gjanë nësja arim. A luft me më shpeja të një pashpejstët. Këra jenë bërë me gjithë, se jërë të fija gërbet, shate, lufta, luft kjo, si me qërë kovet. Gërmada dhe orëndi që kanë betur me srënojave, kjo është panorama në zonën e 5 Majit. Banorët e njësive administrative 4 dhe 8 ishin lajmëruar paraprakisht për prishjen e objekteve në orën 10 të paradites, me gjitha të ndërhyrja nisi më herët. Janë rreth 400 shtëpi që do të shemben dhe aksioni i IKMT-s do të vijoj edhe gjatë ditëve të ardhshme. Si pas VKM-s së miratuar nga qeveria në shtator të vitit të kaluar, të gjithë banorët që preken nga ky projekt do të përfitojnë kompensim të plot përmes shkëmbimit të pronës së tyre me objektet e reja që do të ndërtohen. Krahas kësaj, banorët që kanë pasur shtëpi në proces legalizimi do të përfitojnë të njëjtën sipërfaqe në metra katror në godinat e reja në po të njëjtën zonë.